Se bizneset shqiptare zgjedhin dhe preferojnë që të bëjnë reklamim dhe të bazojnë biznesin e tyre në Instagram, në TikTok dhe në Facebook, pra në rrjetet sociale dhe jo në Google dhe jo në shërbime dhe kanale të tjera digitale. Ndiqeni këtë video sepse është informative. Nëse ke biznes, apo nëse do të punësohesh në një biznes, kjo video do të tregoj se çfarë vlen dhe çfarë pëlqehet në tregun tonë. Nga eksperienca që unë kam me klientët e ndryshëm, kam kuptuar që shumica e bizneseve në Shqipëri janë të fokusuara dhe të bazuara në rrjetet sociale. Kjo për shkak sepse ne si popull paraqejmë më shumë përdorimin e rrjeteve sociale në përditshmëri sesa shërbimet e tjera siç është emaili, Google-i e tjera. Por, duhet të kuptoni diçka. Duke qenë të gjithë në një platformë si Instagrami, rritet konkurrenca. Konkurrenca çfarë bën? Shton vështirësinë e kapjes e klientit, pra në qofë se janë 10 persona që kanë fuqi blerëse, këta 10 persona do shikojnë të njëti produkt, të njëti shërbim që ti bën nga 200 dyqane të ndryshme. Dhe pa tjetër që kush ka shansin, fatin, bën punën më të mirë dhe ta marri. Por, këtu, ti e ke shumë të vështirë që të ke shikjet që ndërrojë dikur. Tjetër problem me rrjetet sociale është që çfarë ndodh qofë se fshihet, qofë se të mbyllet, ju e dini që Instagrami është bërë shumë i rrept me pjesën e brendeve. Në momentin që ti reklamon një produkt që ka logon e një brendi apo një marke të njohur të huaj, me shumë mundësi Instagram do të mbyllet. Dhe nuk apelon dot që ta kthesh. Por thuaj shqyr që jemi në Shqipëri, se ti ishe jashtë mund të përfundojë në burg. Problematika me metën është që kur ti bën një promovim është bërë shumë i shtrenjtë, po përpos kësaj e keni vënë re që kur ti bën 100 euro në të gjitha rastet 100 euro që i konsumohet, sjell apo nuk të sjell shitje, 100 euro që i konsumohet. Pse? Sepse meta nuk të lë lek, ose nuk të konsumon aq sa harxhon, por ti merr të gjitha në një mënyrë apo në një tjetër. Ja shfaq të njëjtën reklam njerëzve të njëjtë vetëm për të konsumuar atë pagesë, ndërsa Google është tërësisht diçka ndryshe. Po flas për Google Ads. Një tjetër problem që kanë rrjetet sociale është se janë shumë fluide, ndryshojnë sipas momentit. Një problematik ndodhi me TikTokun dhe shumë personazhe vendosen që ta lënë. Pra nëse ti ke investuar miliona aty, në një moment caktuar, gjithë audienca orientohet diku tjetër dhe biznesi jot ngel pa ato shikime dhe klikimet që ti mendoje se i ke rritur. Ajo që unë sugjeroj është që përpos rrjeteve sociale, nuk po them që ti mbyllim rrjetet sociale, nuk po them që mos merremi sepse sot janë nevojë, por po them që nëse ti do që biznesi jot të ketë më tepër kanale marketingu, investo në ndërtimin e një websajti. Nëse të duket e vështirë, hajde e mësojmë bashkë. Nëse nuk e ke kohën, ta ndërtojmë ne. Nëse nuk do me mua apo nuk do me atë që unë bëj, ka pafund freelancera të cilët të bëjnë një website shumë të mirë. Tjetër, duhet bërë SEO, fjalët kyçe, pra që të dalësh në faqet e parë të Google-it. Kur dikush do shërbimin tënd, ti të jesh aty i gjetshëm. Tjetër, me klientët të cilët ti punon dhe ke emailet, po çon fushata reklamimi një herë në muaj. Sepse ata kanë interes, e kanë blerë njëherë tek ty, e dinë se me këtë dyqan kanë të bëjnë. Kështu që email marketingu shumë interesant. Tjetër, Google Ads. Për ato fjalë kyçe që nuk deli parë në Google, futi lek. Dhe Google i kushton pak, nëse e bën siç duhet reklamën, atëherë mundet që me 20 lek vjetra klikimi, 20 lek nga ato të Jumbo, jo 20 lek të reja, po 20 lek të vjetra. Pra 0.02 dollar CPC-ja. Super. Por nëse nuk diti bësh këto, sërish kemi trajnim. Nëse nuk do trajnim se s'do t'hargjosh lek, ke YouTube-in. YouTube-i ka miliarda video për këtë falas, që të mësojnë hapas hapi se si që shtek. Dhe, pasi ti ke hapur website-in dhe ke bërë Google Ads-in, to janë kanale alternative që duhet me pa tjetër që ti kesh aktive. Një tjetër gjë, nëse do të dalësh për shembull në faqet e gazetave shqiptare, mos haro alternativë ke boost.al, boost.al është faqe shqiptare si Google Ads, ku të lejon të bësh reklamë shqip. Një tjetër alternativë fantastike është mgjit.com. Super. Sepse aty mund të bësh shqip dhe i del reklama jote faqeve të cilat kanë zgjedhur mgjitin si burim fitimi parash për klikimet e tyre në webin e tyre. Super fare.
Pra, imagjinojeni, gjithë këto mundësira që ti të reklamosh biznesin, apo produktin, apo shërbimin tënd. Dhe, mos harroni, në rrjetet sociale, mos shtoni buxhetin e reklamimit, por shtoni punën organike. Puna organike do të thotë që të bësh video, të bësh content, të bësh review, të bësh çdo gjë të mundshme, thjesht që të arrish një audiencë e cila është e lidhur me ty. Pra ka një connection, ka një lidhje emocionale, profesionale dhe njerëzore. Në këtë lloj forme njerëzit blejnë. Se si ju mendoni që dikush që vjen në dyqan, pse blen? Blen sepse i ngjit edhe komunikimi, i ngjit çmimi, i ngjit profesionalizmi, i ngjit mënyra se si është reklamuar. Këto janë arsye, jo sepse e kemë lirë, por janë këto arsye. Mos e harroni këtë, investoni tek pjesa e këtyre kanaleve digjitale dhe do shikoni që biznesi juaj do ketë një rritje. Mos e prisni rritje në moment, ky është gabimi tjetër i bizneseve shqiptare të dashura që pas investojnë tek website-i apo investojnë tek SEO apo tek Google Ads-i, duan rezultatin brenda muajit. Jo miq, do kohën e vet, 6 muaj, 1 vit. Pra nëse ke punësu dikë, mos ja hidh fajin atij pse s'ke dalë pari muajin e ardhshëm, por do presësh 3-4 muaj dhe duhet bërë punë vazhdueshme me artikuj, me blogjet, me SEO, me përditësimin e webit e tjera me radhë. Nëse të gjitha këto informacione të duken me vlerë, keni butonin subscribe sepse unë jam rikthyer në YouTube duke informuar. Do sjell video të tilla, video informuese për telefona, këshilla dhe pak nga zanati im i përditshëm që merrem me trajnimet, ndërtimin e websajteve dhe këshillimin e bizneseve. Por jo rikthime të Instagrameve të bllokuara, të vjedhura apo rikthime të llogarive që i keni harruar passwordin, emailin, numrin e telefonit, i keni harruar çdo gjë dhe pretendoni që ta rikthej dikush kur ti vet nuk e vërteton që është e jotja. Ciao ciao dhe shihemi në videot e tjera. Ciao.